130.000 doza të para, të dyta dhe të treta janë aplikuar në bashkinë e Shkodrës dhe në vaun e Dejes, sipas drejtores së njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Shkodër, Suida Kuka. E përkthyer në përqindje rreth 44% e popullsisë është vaksinuar. Deri tani ne kemi kryer rreth 130.000 doza të aplikuara, doza para, doza dyta dhe doza të treta në bashkinë Shkodër dhe bashkinë Baudez. Kjo korrespondon me një përqindje rreth 50% e popullsisë është e vaksinuar. Kemi rreth 44% që janë të mbuluar me dy doza. Dozën e parë dhe dozën e dytë, pra me një mbulesë vaksinale me dy doza. Javët e fundit ka pasur një rënje të vaksinimeve, pasi të rinj vijojnë të jenë këmbgulës në idenë e mos vaksinimit. Megjithatë, për ata që duan, po nisë edhe shpërndarja dozave të katërta në çdo qendër shëndetësore. Gjatë periudhës së fundit, neve kemi pasur një rënje të vaksinimit, kjo sepse pjesa që ka ngelur e pavaksinuar janë kryesisht të rinj, të cilët hezitojnë, vazhdojnë dhe hezitojnë të paraqiten pranë qendrave shëndetësore për të marrë dozën e vaksinave. Kush e ka dëshirën dhe kush e ka të nevojshme të marrë një dozë të dytë booster, konkretisht një dozë të katërt, është i lirë që të paraqitet dhe ta marrë si dozë. Lirimi i masave pritet të sjellë një rritje të vizitorëve në vendin tonë, veçanërisht gjatë sezonit veror. Për drejtorin e njësisë së kujdesit shëndetësor, pritet të ketë një rritje të lehtë të infektimeve. Kuka thotë se moshat e treta kanë shprehur interes për dozën e katërt të vaksinës, ndaj së shpejti do t'i ofrohet çdo qendër shëndetësore.